Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Fama e Dhurata Dorës tashmë ka kaluar dhe kufis shqiptar. Artista ka bashkëpunuar me emra të njohur të muzikës ndërkombëtare dhe fal kësaj ka arritur të bëhet e njohur në shumë vende të botës. Suksesi këngës zemër vijon edhe pse kanë kaluar plot 2 vite nga publikimi i saj. Bëhet fjalë për bashkëpunimin e Dhurata Dorës me Salt King. Suksesin e madh të këngës e tregon dhe numri i madh i klikimeve në kanalin YouTube, pasi ka arritur të mbledh më shumë se 600 milion klikime. Ky lajm padyshim që e ka bërë shumë të lumtur Dhuratën, i cila gëzimin e saj e ka ndarë me ndjekësit në rrjetet sociale. Për më tepër, emri Dhuratës nuk është e njohur vetëm brenda rrethit të muzikës. Në listën e shumë personave që ndjekin artistën shqiptare, është vënëre se përfshihet edhe një futbollist shumë i njohur. Bëhet fjalë për Vinicius Junior, futbollist brazilian i cili luan si sulmues i kraut në skuadrën e Real Madridit. Thank you.